Të nderuar televizionistë të dashur, më kishni javë ku takuam përsëri në emisionin Besimi Krishterë Ortodoks. Ky është emisioni i 7. Emisionin e kaluar folëm për misterin e falënderimit ynor dhe misterin e pendim rrëfimit. Përsëri në këtë emision do të flasim për të tjera mistere, që si shtam janë 7 në kishën tonë ortodokse, për misterin e prifterit, misterin e martesës dhe misterin e fqelisë. Çfarë është misteri i prifterisë në kishën tonë ortodokse? Vetë shpëtimtari Zoti ynë Jezu Krisht, i cili u dërgua nga Ati, si apostull bashkë me Shpirtin e Shenjtë, zgjodhi bashkëpunëtor, pra disa besimtar në atë kohë dhe quajti apostull dhe fjala apostull thotë të dërguar. Dhe ju dha atyre hir dhe autoritet të kryejnë misteret e kishës dhe të përhapin lajmin e mirë për të mësuar popullin e Perëndisë në të gjithë kombet. Por apostullit këtë hir apostolik për të mbikëqyrur kishën, për të kryer misteret dhe për përhapur lajmin e mirë, mësuar popullin e Perëndisë, janë lanë disa kandidatëve të tjerë. Dhe këtë e bën duke transmetuar hirin apostolik me vënien e duarve të këta të tjerë besimtar. Prandaj, misteri prifteris në kishën tonë ortodoksës, një ceremonie shenë në cilin episkopi, i cili ka trashgimin apostolike, vë duart mbi kandidatin i cili është të thiru për të bërë klerik në kishën tonë ortodoksë. Dhe në këto moment, shpirti shenë zbret dhe e bën të aftë kandidatin, pra të marri përgjësin dhe shërbesën prifterore, pra të mbiqyr kishën që fësë është episkop, po ashtu të kujdesë për popullin e Perëndisën, që fësë është prift edhe dhjak, dhe të kryë misterin që fësë është episkop dhe prift, dhe të mësoj popullin e Perëndisë. Pra, si shtash, në këtë mister, episkopi thot një lutje të caktuar dhe shpirti shenjt zbret mbi kandidatin. Dhe gradat priftërore në kishën tonë ortodoks janë tre, grada episkopit, grada e priftit dhe grada e dhjakut. Episkop do thot mbikëqyrës, pra ai që mbikëqyr kishën, ose episkopatën, ose dioqezën, dhe kemi edhe gradën priftërore i cili është bashkëpunëtor dhe ndimës i episkopit, kemi edhe gradën e dhjakut i cili ndimon edhe episkopin edhe priftin. Prifti zbaton të gjitha misteret përveç dorëzimit priftëror që e ka vetëm episkopi dhe shenjtërimin e një kishe. Kurse? Dhjaku shërben dhe ndimon, si shtash, episkopin edhe priftin, shërben rreth altarit, por ai nuk i kryen misteret si që mund t'i krye episkopi edhe prifti. Kur një kandidat thirrë për të bërë prift edhe dhjak, mjafton një episkop i dioqezës, por në qofse thirrë dikush i cili ka gradën priftërore për të kaluar në gradën episkopit, atëherë duhet pa tjetër të jenë dy episkop ose tre episkop. Po kush janë kriteret që dikush kërkon të bëhet klerik në kishën ortodokse, sidomos episkop, pra është grada e parë dhe që ka përgjegjësinë më të madhe në kishë. Këtë na e thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Timotheut. Në qoftë se dikush do të dëshiron të bëhet episkop, punë të mirë dëshiron. Duhet pra që peshkopi të jetë i paqërtushëm, të jetë i kthjellët, i arsyeshëm, i ndershëm, mikpritës, i aftë, i aftë mësim, të mos jepet pas verës, të mos jetë i dhunshëm, të mos jetë lakmues i fitimit të turpshëm, por i butë, jo në grinda vetë, të mos dojë paran, të mos jeti posakthyre në besim, që të mos i rritën mëndja dhe të bje në gjykimin e djalit, por duhet që aji të ketë dëshmi të mirë dhe nga të jashmit, që të mos bje në turp dhe në grackat e djalit. Por, në kishën tonë ortodokse, episkopët janë të pamartuar, kurse priftërin dhe diakon mund t'jenë të martuar ose të pamartuar. Duhet dim se deri në shekullin e 4, edhe episkopët në kishën tonë ortodokse mund të ishin të martuar. Por, mbasi kisha doli nga persekutimi dhe filloi organizimi i institucionit kishës, pra kisha tani kishte edhe prona në administrimin e vet, atëre kisha në urtësinë e saj vendosi që episkopët për pasur një administrim sa më korrekt të pasurisë së kishës dhe mos ja lini trashëgimi fëmijëve të tyre, familjes tyre, pra mos kishte abuzime, atëre vendosin që episkopi vinë nga klasa murgjerore, pra të jetë i pamartuar. Kurse, dy gradet tjera priftërore, prift edhe dhjak, mund të jenë të pamartuar ose të martuar në kishën tonë ortodokse. Dhe kjo gjendje shoqërore vendoset para sa të marrin hirin priftëror. Në qoftë se marrin hirin priftëror dhjak ose prift, ata patjetër nuk duhet të ndryshojnë këtë gjendje shoqërore, nuk mund të martohen më dhe duhet të qëndrojnë besnik familjes tyre. Pra, kjo është arsyeja që si shtash në kishën tonë ortodokse ka klerik të pamartuar dhe të martuar. Vetë apostull Pavli ka thënë, këtë po ju them si leje, jo si urdërim, sepse do doja që të gjithë njerëzit të ishin si unë, pra të pamartuar, por secili ka dhuntin e vetë nga Perëndia.
Njëri kështu e tjetri ashtu. Ashtu si që ishin dhe vetë apostolit e Zotit Krisht, disa ishin të pamartuar, disa të martuar. Për shumë apostol Petro ishte i martuar, apostol Pavli ishte i pamartuar. Kurse për diakonët dhe për ipsërinjt, apostol Pavli thot këto kritere. Gjithashtu, diaku do t'jetë dinjetos, jo me dy faqe në fjalë, të mos jepin pas verës së tepër, të mos lakmojnë fitime të turshme, duke rojtur misterin e besimin në ndërgjegjen e pasër. Dhe këta, le të vijen më parë në provë, pasaj ta kryen shërbesën, por të jenë të paqërtushëm. Gjithashtu, gratë e tyre të jenë dinjetose, jo shpifarake, të kthjellta, besnike në gjithçka. Dhe jakët jenë burra të një gruaje të vetme, të qeverisin mirë fëmijët dhe shtëpinë e tyre, sepse ata që kanë kryer mirë shërbesën fitojnë një shkallë të mirë dhe guxim në besim në Krishtin Isu. Tham që në kishën tonë ortodokse ka 3 grada preftëror, episkop, prit dhe djak. Por, shikojmë që në kishën tonë ortodokse ka dhe grada tjera, mitropolit, kryepeshkop, patrik. Këto nuk janë grada preftërore, po janë grada administrative në kishë, sepse gjithë episkop në kishën tonë ortodokse janë të barabartë, pra kanë të barabartë ose janë të njëjtë në hirin apostolik. Por, për shkak të administrimit të kishën dhe teritorit saj, atëre kemi dhe këto grada administrative të mitropolitit dhe të kryepeshkopit. Kryepeshkopi është ai që mbikëqyr ose gjithë kishën së bashku me mitropolitët dhe episkopët të ndarë në mitropoli ose në episkopata dhe në dioqeza dhe përfaqëson kishën lokale me gjithë kishat e tjera në botë. Por, kisha jon ortodokse drejtohet nga një sinod. Sinodi është një mbledhje e përbashkët, ku kryepeshkopi bashkë me mitropolitë dhe episkopët të cilët janë antarë të sinodit, marrin vendime për mbarvajtjen e kishës. Prandaj dhe marrëdhënia në kishën tonë ortodokse ose drejtimi i saj ka një karakter demokratik, pra në bazë të votës. Dhe në këtë mënyrë drejtohet kisha jon ortodokse. Dhe një pyetje, pse të krishterët ortodoks i puthën dorën një prifti? Kjo është një tradit e vjetër dhe kjo bëhet në respekt të hirit priftëror që ka marë prifti. Pra, neve i puthim dorën një prifti sepse prifti kryen misteret e kishës dhe në mënyrë të veçantë prifti ose episkopi merë trupin dhe gjakun e Krishtit dhe ja u jep besimtarve. Pra, të duar që kanë prekur trupin dhe gjakun e Krishtit pa tjetër ka marë hirin e Zotit, pra ndajnë dhe ne i puthim. Aqë më tepër ata me duart e tyre ose me dorën e tyre të djathtë bëjmë bekimin, kurse episkopi dhe me të dy duart bekon sepse ai është ikona e plotë e Krishtit dhe ka të plotë hirin kryepriftëror. Shën Kozmaj në predikimet e tij thoshte, nëse përpara me do dalë një prift dhe një ëngjël, unë do t'ulem të përshëndes në fillim priftin, pavarësisht se ëngjëlli nga ana e shenjtërisë mund të jetë më i lartë se prifti, por detyra që i bën prifti nuk e bën një ëngjël, sepse vetëm me lutjen e priftit hiri i Shpirtit të Shenjtë zbret mbi altarët e kishës dhe transformon bukun dhe verën në trup dhe në gjakun e Krishtit dhe kryen misteret e tjera të kishës, të cilët janë të nevojshme për shpëtim. Pavarësisht se ëngjit janë shumë të pastë nga shenjtëria dhe adhurojnë papushim Perëndin dhe shërbejnë në altarin qellor, por edhe në altarin çdo kishe, prap ata nuk mund t'i kryejnë mistere. Këtë të drejtë Zoti ja ka lënë vetëm njerëzve dhe në mënyrë të çantë prifterive. Po ashtu Shën Kozmaj vazhdon dhe thotë, nëse përpara meje do dalë një prit dhe një mbret, unë përsëri do punulem përpara një prifti, sepse mbreti merret me të dhëshmet, kurse prifti merret me qelloret. Është ikon dhe përfaqësues i mbretit qellor. Prandaj kjo është arsyeja që ne përulemi me respekt përpara një episkopi dhe prifti dhe klerikun kishën tonë ortodokse dhe ju puthim duart atyre dhe ju marrim uratën ose bekimin. Në kishën tonë ortodokse, siç e shikojmë, klerikët vishen me të zeza. Kjo është një trashëgimi nga klasa murgjerore, sepse murgjit në atë kohë, plasim shekujt e parë të krishterimit, në shenjë zi e pendese vishin me të zeza. Edhe më vonë, klerikët e morën këtë për të dhënë kuptimi se ata janë të përkushtuar Perëndisë, por mbajnë zgjidhje për mëkatet e popullit Perëndisë. Por kur ata kryejnë shërbesën në kishën tonë ortodokse dhe sidomos në liturgjinë ynore, i keni parë që vishen me rroba tjera dhe këto rroba kanë patjetër kuptim simbolik, por ajo çfarë është e përgjithshme është se në liturgjinë ynore ne kemi hyrë në mbretërinë e Zotit, pra jemi shkëputur nga kjo botë, bota ku neve duhet të qajmë për mëkatet tona dhe mbasajete
e pasaj në dojnë në mbretërinë e Zotit, ku nuk do ketë më lot dhe i dërim. Këtë kuptim na jep edhe vesha e kleriku, pra vesha me të zeza. Por, roba e zezë që veshin klerikët është në dy forma, është kemi anterin edhe rason. Anteria, si shtash, vjen nga tradita murgjërore, kurse raso vjen nga një tjetër kuptim, pra rason e mbanin njerëzit e urt ose gjykatësit. Kështu që, prifti, përveç se është një njeri i cili mban zi për mëkatet e popullit, por është dhe një njeri i urt dhe ka aftësi për të mësuar fjallën e Perëndis, urtësinë e Perëndis. Në kishën tonë ortodokse, kleri ka dhe një pamje të jashme mban mjekër, dhe kjo dallon nga klerikët e kishave të tjera, sepse edhe mjekra është një shenjë e urtësisë, e mbanin gjithmonë filozofët, por mjekra është shenjë e burrisë. Vetë Zoti ynë Jezu Krisht ishte një mashkull me mjekër dhe vetë episkopi, prifti, djakon kishën tonë ortodokse është një ikonë e Krishtit, prandaj ai duhet të mbajë mjekër. Dhe në këtë mënyrë ai jep një figurë të plot të priftit. Dhe në kishën tonë ortodokse, gratë, pavarësisht se kanë një nder dhe sprek të veçantë, nuk mund të kryejnë shërbesën priftërore. Nëse ju keni dëgjuar se në kisha të tjera, të cilën nuk ka lidhje me kishën tonë ortodokse, mund të ketë gra episkopi priftëreshë ose diçka tjetër, kjo është bie ndesh me shkrimin e shenjtë dhe me traditën e krishterimit ortodoks. Por le të flasim edhe për diçka tjetër. Përveç klerikëve në kishën tonë ortodokse, kemi edhe klasën murgjërore. Ndonë se murgjëria nuk është konsideruar si mister në kishën tonë, murgjëria ka luajtur një rol të rëndësishëm në historinë e krishterimit dhe vlerësohet shumë lart në kishën tonë ortodokse. Në traditën ortodokse, murgjëria është konsideruar si një dhuratë personale e Perëndisë tek individ të ndryshëm për shërbimin e trupit të Krishtit. Thirrja murgjërore është një thirrje për pendesë personale, në një jetë të përkushtuar vetëm Perëndisë. Virtuti kryesor i krishterë, i dashurisë, përmbushet tek murgjëria, sepse murgjit janë dhënë 100% Zotit. Apostull Pavli tha, në qovë si një grua është e martuar, ajo do të shërbej edhe Zotit edhe burit. Dhe anasjetas, në qovë si një burë që martuar, do të shërbej edhe Zotit dhe gruas. Por në qovë si është i pa martuar, do të shërbejnë 100% Zotit. Prandaj, edhe murgjit janë njerëz të cilët janë të mbushur plotësisht me dashurinë e Perëndisë dhe nuk mund të zërë vend në zemrën e tyre një dashuri tjetër që t'ia tekalojë kësaj dashurie. Prandaj ata shkojnë dhe largohen nga çdo lidhje e kësaj bote, edhe e bekuar siç është martesa dhe nga çdo kënaqësi edhe ato që nuk janë mëkatare, por t'i kushtuar tërësisht Perëndisë. Por kush është arsyeja që dikush shkon të bëhet murg? Arsyeja se ai ka një ndjeshmëri të madhe për mëkatin. Ai e ndjen mëkatin, jo vetëm mëkatin e tij, por dhe mëkatet e njerëzve, dhe kërkon t'i flijohet dashurisë Perëndisë që me lutjen e tij, me pendesën e tij, Perëndia të falë jo vetëm mëkatet e tij, por dhe mëkatet e botës. Prandaj murgjit janë shumë të vlefshëm në kishën tonë ortodokse dhe janë ata që furnizojnë edhe si them episkopët e kishës, sepse si thamë në fillim, nga klasa murgjërore dalin edhe episkopët të cilët duhet jenë tërsisht të përkushtuar në shërbim të kishës. Murgjit në kishën tonë ortodokse kanë këto kritere. Ata duhet jenë të bindur tërsisht nga igumeni, duhet jenë të papronë dhe duhet jenë në i virgjeri të plotë. Tradita murgjërore ortodokse ka 4 rangje klasike të cilët praktikohen si për burrat edhe për gratë murgesha ose murgjë. Është grada e parë kandidati për të bërë murgë, a i thiret për të provuar një manastir, dhe zakonisht kjo mund shkoj me i periudhë kohë 3 vjetë ose diçka më shumë, kjo varet nga igumeni, nga i që drejton një manastir dhe heton frymrat. E dyta është rason mbajtësi, i cili ka akoma përpjekje për të bërë, sepse a i është akoma i angazhuar në jetën murgjërore, pra akoma është i provuar, i është dhënë një mundësi më shumë. E treta është skima e vogël, pra a i tashmë është futur në klasën murgjërore, dhe pastaj është urdhri i fundit e skima e madhe. Në kishën tonë ortodokse nuk kemi urdhra të ndryshëm murgjërorë, si që shikojmë në vëndet të tjera, por kemi mënyra të ndryshme murgjërorë. Për shumë kemi asket, të cilët jetojnë në vetëm, ose me një grup shumë të vogël personash, por kemi dhe një jetë të përbashkët, jetën murgjërorë. Dhe të gjitha këto janë rezultat i zhvillimit organik të hirit Perëndisë, i cili në njerëz të ndryshme e forma të ndryshme për shenjtërimin e tyre.
Pra, të dashur më Krishtin dhe të nderuar të lëshikus, me pak fjalë, këto janë ato që fara mund të themi për misterin e prifterisë. Por, letë vazhdojmë të flasin dhe për misteret e tjera, që si shtamë do të flisim në këte emision, dhe të flasin për misterin e martesës. Misteri i martesës është një ceremoni në cilën prifti, episkopi, bekon burin dhe gruan dhe i lidha ata në martesë. Ata marrin hirën e Perëndisë për të bashkuar dhe për qenë një njësi dhe aq më tepër nga ky bashkim ata të kenë mundësi të përforcohen adopsitë e tyre, të përmbushen adopsitë e tyre dhe martesa të jetë një shkallë për të vajtur tek Zoti, prandaj quhet edhe mister, por dhe nga kjo martesë të dalin edhe fruta që janë fëmijë që më vonë këta do të bëhen edhe bijtë e Zotit nëpërmjet misterit të pagëzimit dhe mirosjes dhe antar të kishës. Kur u formua martesa? Martesën e ka formuar vetë Zoti Perëndi. Nëse ne lexojmë në librin e parë të Biblës, në Zanafil, atëherë Zoti krijoi Adamin, nga brinja e Adamit pastaj krijoi Evën dhe tha, duke i bekuar, shtohuni dhe shumoni, pushtohuni botën. Dhe vetë Zoti Jezu Krisht ku erdhi në botë tha të njëjta gjëra, duke thënë, atë që bashkoi Perëndia njeriu mos ta ndaj. Mrekullinë e parë që bëri Zoti Jezu Krisht e ka bërë në një martesë, pra në Kana të Galilejës, kur ai vajti i ftuar një nga nxënësit e tij dhe kur atje mbaroi vera, atëre e tërshenjta, vigjesha zonja Shëmëri u përkujdes duke thënë Zotit bëj një mrekulli për ta, bëj diçka për ta. Atëre Zoti nëpërmjet lutjes së tërshenjtë zonjës Shëmëri bëri të mundur mrekullinë e parë që ujin e ktheu në verë, por ta dhënë edhe një kuptim shpirtëror. Tashmë martesa në kishën tonë ortodokse, me bekimin e Zotit Jezu Krisht, nuk është thjesht një lidhje natyrale, thjesht si një ujë që rrjedh për të ripërtërir jetën, por është tashmë një gëzim, pra vera gëzon zemrën e njerëzit dhe është një mister, një mjet që neve na çon dhe na bashkon me Zotin. Prandaj shumë e rëndësishme kryera e misterit të martesës në kishën tonë ortodokse. Apostull Pavli në letrën e drejtuar Efesianëve thotë: "Ju gra, nështrojni burave tuaj poshtë Zotit, sepse buri është kreu grua, si kurse edhe Krishti është kreu i kishës, dhe ai është pëtimtari i trupit, dhe ju bura, doni gratë tuaj si Krishti deshi kishën dhe dha vetën për këtë." Pra, në martes, kemi një barazi, po kemi dhe një hierarki, dhe Apostull Pavli jep edhe mënyrën se si një çift duhet kombinohet me njëri tjetrin. Pra, gratë duhet i binden burrave, ti dëgjojnë burrat sepse burri ka të drejtën të udhëheq vetën e vet dhe gruan dhe familjen. Dhe burri ka detyrë akoma dhe më të madhe, ta doj gruan si veten e vet. Dhe kjo bën të mundur bashkëekzistencën, bashkëjetesën e një çifti në një kohë afatgjatë, por jo vetëm në këtë jetë, por edhe për te jetës, sepse martesa në kishën tonë ortodokse është e pazgjithshme. Gjatë gjithë viteve në këtë jetë të çiftit, por edhe mbas vdekjes çifti mbetet i martuar edhe në mbretërinë e Zotit. Pavarësisht se atje nuk do të ketë më bashkim fizik, siç kemi këtu për të shtuar racën njerëzore, por çiftet dhe atje mbeten të martuar, pra jetojnë së bashku në prezencën e Zotit në mbretërinë e Zotit. Prandaj është shumë e rëndësishme që çifti nuk duhet ta tradhtojë njëri tjetrin në këtë jetë, por duhet të qëndrojë besnik. Por dhe një pyetje, pse, sidomos e shikojmë rëndont edhe në kohën e sotme, ka një armisi midis burit edhe gruas? Armisia dhe rivaliteti midis burit dhe gruas, dhe mu themi sot martesa është në kriz, nuk vjen se Zoti i ka krijuar gjërat gabim, por vjen për shkak të mëkatit, egoizmit, brenda çiftit. Dhe arsyeja është se çiftet të cilët bashkjetojnë e kanë zgjedhur këtë marrëdhënie pa marr bekimin e Perëndisë. Është e pamundur që dy njerëz të bashkëtojnë, të bashkojnë jo vetëm trupin, por mendjen, shpirtin e tyre, nëse ata kanë përjashtuar Perëndin. Sepse Perëndia krijoi çiftin e parë Adamin dhe Evën, dhe Perëndia i bekoi, Perëndia i bashkoi. Prandaj, nuk mund të përjashtosh ti Perëndin nga ky mister. Kjo është arsyeja që ka njerëz të cilët në fillim lidhen me shumë dashuri, me shumë përkushtim, por vjen momente të vështira, kriza, kur njëri prej tyre nuk rezistojnë të trathton, ose e kanë të pamundur të vazhdojnë të qëndrojnë bashkë me njëtjetrin dhe kështu ndahen, duke i bërë dëm jo vetes tyre, por duke i bërë dëm edhe fëmijë. Prandaj edhe divorci është një nga plagët më të mëdha të shoqërisë sotme. Dhe arsyeja është se njerëzit fatkeqësisht e largojnë Perëndin nga
bashkëjetesa ose martesa e tyre. Prandaj, që një çift të ketë një bashkim unik dhe bashkimi të jetë afatgjatë dhe frudhënës, duhet patjetër që të kryet misteri i martesës. Por, sa herë mund martohet një njeri, dhe këtu flasim për besimin ton të krishterë? Në kishën tonë ortodokse, ka vetëm një martesë, dhe ajo është një lidhje e përjetshme, si thash, jo vetëm në këtë jetë, por edhe në mbretërinë e Zotit. Prandaj, në traditën e krishterë, nxitet që edhe ai që ka mbetur i ve, ose e ve, të mos martohet, por të vazhdoj atë mënyrë jetese duke mos e prishur lidhjen martesore. Gjithashtu, në kishën tonë ortodokse, nuk lejohet që të ketë bashkjetes pa misterin e kurorës ose të martesë, sepse bashkjetesa pa marrë bekimin e Perëndisë quhet kurvëri. Dhe kjo është një keqje e madhe, që siç e folën edhe më përpara, është kak dhe i divorceve, sepse Shën Paisa Gjoriti, një shenjtor i kohëve tona, na ka thënë shumë bukur: në çdo bashkjetesë pa martesë, atëre hyn djalli dhe e ndan çiftin nga njëri tjetri. Prandaj, një minut para martesës bashkëtesa është mëkat dhe kurvëri, një minut mbas misterit të martesës bashkëtesa është bekim. Po ashtu, në kishën tonë ortodokse nuk lejohet poligamia, martesa me shumë gra ose me shumë burra, aq më tepër nuk lejohet lidhja seksuale jashtë natyrore, pra lidhje të cilët janë jo heteroseksuale, dhe patjetër që të gjitha këto janë kundër asaj çfarë Zoti krijoi për njeriu, pra për një marrëdhënie heteroseksuale. Por divorci në kishën tonë ortodokse lejohet. Patjetër që kisha në ortodokse, si thash, nuk e lejon divorcin ligjërisht, por kur ka raste që është e pamundur bashkëtesa në çift dhe ka disa kritere, për shembull, në qoftë se personi është larguar për gati 3 vjet nga familja dhe nuk ka dhënë të dhëna se ku është. Pra është një braktisje që i ka bërë familjes, mund të jetë burri ose gruaja, ose kemi raste të tjera kur kemi një dhunë sistematike dhe pamenaxhueshme në çift, dhe patjetër që në të tjera raste kisha për të ruajtur, domethënë, pjesën tjetër, atë me dhimbje e lejon prishjen e martesës. Por në kishën ortodokse, si thash, është mirë që të ketë një martesë, por për shkak të mëkatit kurvërisë, që dikush i cili ka mbetur tashmë i ve ose e ve ose ka zgjidhur martesën, që mos bjerë në kurvëri, kisha lejon dhe martesën e dytë ose të tretë. Te këto dy martesa nuk bëhen me gëzimin ose me bekimin dhe me lavdin e martesës së parë, por bëhen me një lloj pendese dhe kërkuar mëshirë Zotit për shkak të dobësisë së personit. Le të themi dhe dy gjëra të tjera. Në misterin e martesës kemi dhe disa simbolika që ne i përdorim. Për shembull, çifti kur kryen misterin e martesës, ai merr unazën, dhe unaza në gishtin e çiftit do të thotë që ata, duke qenë dy gjysma rrethi, bëjnë një rreth i plot dhe japin dhe marrin te njëri tjetri, ose ata kanë kurora në kokat e tyre, të cilët janë të lidhur me një fill, për treguar se tashmë ata u kurorzuan nga Zoti si mbreti dhe mbretëresha në mbretërinë e tyre të vogël. Por kurorat në kishën tonë ortodokse kanë dhe kuptimin e martirëve, sepse nëse do vini re, aty këndon disa hymne edhe për martirët, për treguar se çifti ka për të përballuar edhe vuajtje brenda martesës, dhe ata së bashku duhet i ngrenë këto kryqe, këto vuajtje, dhe mos ta tradhtojnë njëri tjetrin. Çifti pin edhe nga një kupe përbashkët të verës, që është gëzimi, por dhe idhërimi që ata duhet të ndajnë bashkë deri në fund. Dhe mbasi kryet dhe misteri i martesës, atëre çifti merret përdore nga prifti, i cili ka në dorë ungjillin dhe fillon një rrotullim rreth kishës për na dhënë kuptimin se çifti do ta fillojë këtë udhtim së bashku për tek Zoti me anë të kishës, dhe vetëm kisha mund t'i mbaj ata të bashkuar, dhe nëpërmjet kishës dhe fjalës Zotit ata do arrijnë qëllimin final të martesës, që nuk është, si thash, qëllimi i në vetvete, por është një mjet për të vajtur tek Zoti. Por le të flasim në fund edhe për misterin tjetër, misterin e fundit në kishën tonë ortodokse, ose më mirë themi një nga
të 7 misteret, misteri e fqelis. Misteri e fqelis është ajo ceremoni e shenjë ku prifti lyhen me vaj të shenjtruar dhe të bekuar besimtarin e smur dhe i lutet Perëndis për shërimin e shpirtit dhe trupit të tij. Ku e ka zanafidhën ky mister? Ky mister e ka zanafidhën te letra e apostullit Jakobi, i cili thotë: "Në qoftë se dikush është i smur, le të thrasi pleqtë e kishës ose prezbiterët, prifterin, dhe ata ta lyhen me vaj në emër të Zotit dhe lutja e besimit do t'i falim mëkatet dhe shëroj sëmundjet." Dhe këtu kisha e ka parë pra zanafidhën e këtij misteri dhe e ka kryer këtë mister që në fillimet e saj vet apostujt lyhenin me vaj dhe shëronin çdo sëmundje dhe lëngat dhe episkopët dhe deri më sot. Dhe sa që një besimtar e kërkon këtë mister, kisha e afron, por në mënyrë të veçantë të mërkurën e madhe pra ku besimtarët lyhen me këtë vaj të shenjtëruar për shërim të shpirtit dhe trupit dhe për të përgatitur për të hyrë në pësimit e Zotit që kulmojnë me të premten e zez dhe në bashkim me Zotin në Pashkën dhe ose në ngjalljen e tij. Misteri i vajimit ose i fqelis ka një shërim të dyfisht, pra të shpirtit dhe trupit, sepse njeriu është një qenie psikosomatike, trup edhe shpirt. Pra, dihet se pjesa më e madhe e sëmundjeve trupore vijnë për shkak të mëkateve ose sëmundjeve shpirtërore. Prandaj ky mister bëhet edhe për shërim të shpirtit edhe të trupit. Pra, ashtu si për shkak të mëkateve shpirtërore vijnë sëmundjet trupore, po ashtu nëpërmjet faljes së mëkateve vijnë edhe shërimi i trupit. Kjo është arsyeja pse në kishën ortodokse kërkohet që para se të kryet misteri i fqelis, ose këshillohet më mirë, njeriu që është i smur ose prindi për fëmijën duhet patjetër të kryejë misterin e pendim rrëfimit, sepse shkaku primar i çdo sëmundje personale ose që vjen nga prindit ose dhe nga vetë shoqëria njerëzore është mëkati. Prandaj, nëse ne kemi një mëkat i cili bësh shkak që të largohet hiri Perëndis dhe të marrë të drejta djalli dhe pastaj ai të shtrëngoj shpirtin dhe trupin dhe të vinë fështirësit, neurozat, sëmundjet dhe trupore, atëherë duhet patjetër të kryejë misterin e pendim rrëfimit. Dhe kjo e bën të efektshme misterin e fqelis. Se kjo është arsye që ka besimtarë të cilët janë lyrë me vaj të shenjtë, por gjendja e tyre nuk ka ndryshuar, sepse akoma kanë mbetur mëkatar ose e kanë mëkatin brenda tyre. Ata personalisht ose kur janë prindër, për shkak të mëkateve tyre vuajnë fëmijët e tyre. Dhe ky mister na tregon edhe rëndësinë që ka në kishën tonë ortodokse trupi. Trupi në kishën tonë ortodokse ose sipas konceptit krishter nuk është burgu i shpirtit, përkundrazi është bashkëpunëtor me shpirtin dhe ne nuk interesohemi për shpëtimin vetëm të shpirtit, por edhe të trupit. Prandaj dhe kryet ky mister, pra përshërim të shpirtit, për ndjesën e mëkateve, por dhe përshërim të sëmundjeve trupore. Dhe kur një besimtar vjen dhe kërkon këtë mister, prifti e lyen me vaj të shenjtëruar, mbas disa lutjeve dhe mbas dëgjimit të disa pjesëve të letrave të apostullit Pavlit dhe të ungjillit për të kuptuar se kush është shkaku i sëmundjes dhe pasi ndërgjësohet dhe është pendesa, lutja me porosi, atëherë vjen edhe vajimi i shenjtë dhe prifti e lyen duke thënë: "O Zot, dëgjona, o Krye Zot, dëgjona." Dhe kështu kryet ky mister tek besimtar në kishën tonë ortodokse. Në fund dua them edhe diçka tjetër. Një besimtar i krishterë ortodoks, i cili vizitohet nga një sëmundje, patjetër që ai duhet të drejtohet dhe mjekut dhe mjekësisë, sepse edhe këto janë dhuratë nga Perëndia. Por ka një rregull. Nëse ne na vizitojmë një sëmundje dhe kjo është një sëmundje serioze, pra e rrezikon shëndetit tonë ose të fëmijëve, duhet patjetër të ekzaminojmë veten. Do me thënë, a kemi mëkate, apo jo? Dhe në qovë se kemi mëkate, nuk duhet të shkojmë të i drejtojmë mjekut dhe mjekësis, por duhet të shkojmë tek spitali, që është spitali spitalve, tek kisha, dhe të marim ilaçet e Zotit, që është misteri i pendim rrëfimit për ndjesën e mëkateve, të marim misterin e fqelis për shërim të sëmundjeve të shpirtit dhe trupit, dhe pastaj, në qovë se shëndeti ynë vazhdon të mbeten atë gjendje, duhet të apranojmë këtë si vullnetin e Perëndis, i cili për shkak të egoizmit ton, dhe ekonomisë të tij që të na përuli ose duhet të pranojmë disa vuajtje, atëherë ne do të drejtohemi mjekut dhe atëherë edhe mjeku do na japi diagnozën e duhur, por dhe ilaçi do jetë i efektshëm. Kjo është mënyra më e mirë për të trajtuar një sëmundje, që është shpirtërore dhe trupore. Dhe është gabim që për problemet shpirtërore neve
të largohemi nga kisha, nga klerikët dhe shkojmë te psikologët dhe po ashtu dhe për sëmundjet trupore, po ashtu mos i drejtohemi kishë në fillim, po ti drejtohemi me njerë mjekve dhe spitalit duke i bërë ata si një loj përëndije. Dhe është vërtetuar që kur njerëzit kanë argjuar gjitha edhe paratë edhe kohën, atëre pasaj janë kujtuar për kishën. Por kjo është një rrugë e gjatë, prandaj leti bijem shkurt. Në fillim tek Zoti dhe në përmjet misterve të kishës dhe orientimi që na japin ato, atëre duhet drejtohemi dhe në vëndë tjera për t'i bërë mirë vetes tonë, fëmijëve tanë dhe të afërmve tanë. Të nderuar teleshikues dhe të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të kujtuar ne kemi folur për të gjitha misteret në kishën tonë ortodokse, që janë 7, një numër simbolik, është misteri i pagëzimit, është misteri i mirosis, misteri i falenderimit ynor, misteri i pendim rrëfimit, misteri i priftëris, misteri i martesës, misteri i evqelis. Dhe nuk mund të ketë shpëtim pa kryer misteret e kishës, sepse vetëm nëpërmjet këtyre misterëve Zoti vjen edhe na prek. Dhe këto mistere kryen në kishën tonë ortodokse, prandaj jashtë kishës nuk ka shpëtim. Miru pafshim në emisionin tjetër.